Përshëndetje të dashur bashkëdhetar, ndodhemi në Manhattan, në Riverside Church, ku organizata e mirënjohur Rrenjeve Shqiptare me president Marko Kepi do të organizojë 15 vjetorin e krijimit të saj me një mbrëmje gala. Për më shumë ju lëm të ndiqni kronikën e përgatitur nga televizioni Alba Live. Për televizionin Alba Live, Kozeta Zylo, New York. Këtu pranë kemi artistin e mirënjohur Angelina Nika. Përshëndetje Angelina dhe gëzuar 15 vjetori. Përshëndetje Alba TV, faleminderit për ardhjen, faleminderit për punën tuaj që e bëni për disa vite në komunitetin ton, edhe pa ju nuk do na kishin njohur aktivitetet tona. Faleminderit shumë. Me çfarë do të prezantojeni sot, cili është kontributi juaj për 15 vjetorin? Për 15 vjetorin ka disa ditë që po merrem për mobilizimin për këto aktivitetet, po këtë radhë nuk do vim me Rozafatin ose me grupe tjera, po do vim, kemi bërë një grup, Rrenjeve Shqiptare, do bëjmë një koncert, edhe me aktivitetet tjera. Më pëlqen shumë, komplimente për veshjen, ja, më duket si xhubleta. Po. Ky fustan është sajue si mas xhubletës, dhe këtë fustan e ka bë Geraldine Couture. E përshëndesim dhe i lumshin duar. Faleminderit shumë. Shpresoj që ta kemi dhe unë një. Patjetër, faleminderit shumë. Faleminderit dhe shumë urime, Angelina. Shëndetje zoti Agron Sheja, i të dashur bashkëdhetar, ja takohemi këtu me deputet të Partisë Demokratike. Mirëmbrëma, përshëndetje. Keni ardhur këtu me ftesë? Po, kam ftuar komuniteti shqiptar këtu në New York me rastin e paradës. Është nder për mua që të jem edhe i ftuar i nderit në paradë dhe në mbrëmjen gala sot. Dhe kështu që erdha me shumë kënaqësi në këtë event që tani është bërë traditë. Ka 15 vjetë në fakt që organizata e mirënjohur Rrenjeve Shqiptare me president Marko Kepi e zhvilloi të paradë madhështore në Manhattan. Është kënaqësi që ne të shikojmë këtu pra nesh, jo vetëm nga komuniteti shqiptar, por edhe nëpërmjet medjeve, që ju shpesh keni dalë dhe keni folur për politikën shqiptare. Kam folur për politikën shqiptare sepse është detyra ime në fundit, po tani këtu jam më shumë i ftuar si përfaqësues i parlamentit shqiptar, po i politikës shqiptare themi në New York, kështu që nuk do doja që të futesha e të flisja për argumente politike. Po, patjetër dhe unë është një moment gëzimi, kështu që le mos të merremi me politikë për një moment. Patjetër dhe unë nuk do desha që ti futesha politikë, sepse kemi ardhur në një mbrëmje shumë të bukur, edhe diaspora nuk merret me politikë, merret vetëm me çështjen kombëtare. Totalisht dakord me këtë që sapo thatë. Diaspora nuk me politikë merremi mjaftueshëm në Shqipëri. Jo me rezultate jo dhe aq të mira, le të themi. Unë ju uroj të kalojmë sa më këndshëm dhe miru takofshim nesër. Shumë faleminderit. Urime gjithashtu. Deti të dashur bashkëdhetar, ja këtu pranë kam gazetaren e mirënjohur Kozeta Turista, e cila do të jetë edhe moderatorja e organizatës së Rrenjeve Shqiptare që feston 15 vjetorin e saj. Përshëndetje Kozeta, si ndihesh sot nga moderimi në moderim? Ndihem emocionuar sonte sepse është 15 vjetori i themelimit të organizatës Rrenjeve Shqiptare, por sigurisht edhe i paradës shqiptare. Është pothuajse i 7 vit që unë moderoj, është emocion i madh pa diskutim. Si vjet është një tjetër emocion sepse ka kaq shumë njerëz, të gjithë kanë ardhur për ne sonte. Megjithatë, jemi mbledhur të gjithë bashku për një mision, që ta çojmë përpara këtë paradë. Unë në emër të televizionit Alba Live, teleshikuesve dhe gjithë nxënësve, ju uroj shumë suksese dhe ja kalofshim sa më bukur sot. Faleminderit, si gjithnjë Alba Live nuk mungon asnjëherë në përcjelljen e lajmit 24 orë në 24. Jemi të bekuar që ju kemi sepse nëpërmjet Alba Live ne informohemi dritarja më e madhe e diasporës amerikane në Amerikë. Ju faleminderit Kozeta dhe miru takofshim nesër përsëri. Faleminderit. Shëndetje të dashur bashkëdhetar, ja këtu pranë në 15 vjetorin e krijimit të organizatës së mirënjohur Rrenjeve Shqiptare kemi mjaft bashkëdhetar
adetar të ndritur që vërtet punojnë shumë për çështjen kombëtare. Ja, le ta fillojmë me zotërinë që kemi këtu pranë, i cili ka bërë një punë shumë të mirë, shumë të madhe për çështjen kombëtare, çështjen e Kosovës dhe prezantoni. Kozeta, faton bislimin, vjen mirë që jemi bashkë, është një festë e madhe dhe dëshira jone vetëm është që të shohim shqiptarët kudo që janë në festat të tilla dhe në organizime që i bojnë bashkata. Kështu që juve edhe gjithë atyne që e kanë bërë këtë event sonte, ju përgëzoj edhe ju uroj suksese gjithsesi. Ju falemderit. Përshëndetje, ja, këtu pranë kemi këtë bukuroshen e cila, siç e shikoni të gjitha këto lulet e mrekullueshme, qirinjt, domethënë dekorimin e kësaj parti, ka të mrekullueshme, siç është 15 vjetori organizatës Rrenjeve Shqiptare, e ka organizuar, prezantoni lutem, introduce yourself. Faleminderit, unë jam Elizabeta. I am the owner of Sense of Attention Decor, and we are honored to be part of this event with Albanian roots, and we're privileged to be here as well, and with this beautiful lady too, and we hope you guys love everything we did here today. Oh, I love so much, really, such a beautiful, you have such a great taste and idea also. Thank you so much for your kind words. It was a little difficult at first, figuring out what we want to do, making sure everything was perfect, but everything came into play together, and it came out wonderful. So, thank you guys. Thank you so much and congratulations. Thank you very much. Gjithat mirat. Të dashur bashkëdetar, jemi këtu në Riverside Church ku vërtet po organizohet 15 vjetori i organizatës së mirënjohur Rrenjeve Shqiptare. E pikërisht po sjellim pranë jush sponsorën kryesore me emrin më të bukur, Tringa. Tringa Jewelers. Tringa Jewelers. How's everybody doing? Just want to say hi and thank you guys all for coming. And thank you so much that for you are main sponsor for Albanian Roots. Always, yes. Last year, this year. And can you tell us for your beautiful business? So we do diamonds, watches, gold, anything you need we have. We are big at diamond engagement rings. We custom make a lot of pieces. And everything is, of course, 14 karat gold, diamonds, watches, everything. How can we reach you guys? You can go on at my Instagram, and we ship anywhere in the US. And we have financing options, monthly payments, amazing stuff. Thank you so much. Pra, vërtet një beautiful girl, shikoni sa e bukur që është, edhe njëkohësisht ka një shpirt shumë të madhe, mjaft humane. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë mbrëma, mirë se ju kena gjetë. Ja kemi ardhur këtu në 15 vjetorin e organizatës Rrenjeve Shqiptare me Marko Kepin. Po patjetër që na normal që jena mbështetësit kryesor të Marko Kepit, se jena edhe Shkodran, kur je Shkodran tona i ban. Kur je Shkodran, pra të tona i ban. Më thas para pakosh që ju jeni njëkohësisht dhe menaxheri, mos gabojmë? Jena edhe menaxheria, më ka zgjallë Trina Gjurli, jam të shi menaxheria Trinks, pavarësisht se e baj edhe punën që ndihmoj edhe tjerë, por tash jam duke support Trina Gjurli. Edhe Trin Kasante ka sjell një diçka dhuratë shumë të bukur, jo vetëm për ju, po për disa njerëz që janë këto sante, me dyqanin e saj, që me tanë pa e flas shqip, ka sjell një varçe shumë të bukur me diamond, veç për ju. Shumë falenderit për dhuratën, me të vërtet më emocionon, nuk marrim shumë dhurata, por shumë falenderit, ja, zemrën, më ka dhënë zemër të dashur bashkëdetar. E unë së shpejti do ta vendos, e kam në kujtim të këtyre dy zonjave të bukura. Falenderit. Thank you. Can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rocket's red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, sing us that star-spangled banner yet wave, o'er the
Rreth flamurit të përbashkuar, më një dëshire, një qëllim, të gjitha tje duke u betuar, të lidhin pesën për shpëtim. Prej luftës veça I largohen, që është lindur tradhëtor. Kush është burrë nuk frikohet, por vdesin një dëshmor. Prej luftës veça I largohen, që është lindur tradhëtor. Kush është burrë nuk frikohet, por vdesin një dëshmor. Nderuar zonja dhe zotri, shkëlqësia juaj, Princ Leka, zogu I shqiptarëve. Zoti Blendi Fevziu, gazetar, shkrimtar nga televizioni kombëtar Klan. Zoti Rudi Giuliani, ish kryetar I Bashkisë së New Yorkut. Gazetarja e njohur Lidia Curane nga Newsmax, e cila na bën krenare, very proud of you. Zoti Agron Shehaj, sipërmarrës, biznesmen I suksesshëm, deputet. Zoti Tahir Muredini, kryetar PDU, ish deputet, kryetar I Akademisë Studimore për Çamrin, mirëmbrëma. Në mesin tonë sonte kemi artist, miq, familjar sigurisht. Këngëtari I mirënjohur, Gzimnika, mjeshtër I madh. Së bashku me bashkëshorten e tij koreografen e njohur me titull mjeshtër I madh, zonja Angelina Nika. Çifti Nika, sonte publikisht duam t'ju falenderoj për kontributin e vyrë, për kontributin dhe mbështetjen e madhe që në këto 15 vite keni dhënë për paradën shqiptare familjarisht. Mirëmbrëma të gjithëve. Shumë faleminderit që sonte keni marrë kohë nga koha juaj për të ardhur në mesin tonë, për të na nderuar me pjesëmarrjen tuaj dhe për të festuar 15 vjetorin e themelimit të organizatës Rrenjeve Shqiptare, por edhe 15 vjetorin e paradës më të madhe shqiptare në botë, paradës shqiptare në New York. Kjo paradë si vjet, siç e dini, I dedikohet lidhjes së Prizrenit me që përkon dhe me 145 vjetorin e saj. Lidhja e Prizrenit kishte si vendim mbrojtjen e territorave të Shqipërisë dhe ne, brezat e sotëm, duhet ta njohim mirë dhe të ecim në gjurmët e ndritura të tyre, sepse asnjë pëllëm tokë nuk duhet ta lëshojmë, se çdo grim stoke shqiptare është fluri dhe është larë me gjak, nga gjaku I stërgjyshërve dhe I gjyshërve tanë. Si që dini, çdo vit në zemër të New Yorkut, në zemër të Manhattanit, organizohet kjo paradë në organizimin e organizatës Rrenjeve Shqiptare, por edhe në kujdesin e veçantë të presidentit të Rrenjeve Shqiptare, zoti Marko Kepi, sigurisht me shumë mirënjohje dhe falënderim është edhe me prokrahjen e shoqatave të komunitetit shqiptaro-amerikan që arrin të bëjnë bashkë mira e mira shqiptar, jo vetëm nga të gjitha shtetet e Amerikës, por nga mbar bota. Po e ritheksoj edhe një herë, sepse kjo është parada më e madhe shqiptare në botë. Me të drejtë, zoti Marko Kepi, presidenti I Rrenjeve Shqiptare, dhe është ai ideali që na ka bërë sonte këtu bashkë. Ai gjithnjë e sot
dëshirojmë që të nxisim sa më shumë patriotizëm tek brezat e rinj, tek djali im, tek fëmijët tuaj, që lindin në këtë tokë, që të dinë, të njihen me rrënjët identitetin e tyre, që në fund të ditës të dinë nga vinë dhe që janë shqiptarë. Prandaj, dita e nesërme, 10 qershori, pa diskutim, do jehoj me këngë e me vadhe kuqezi. Kjo paradë shërben për të ruajtur, për të promovuar pa diskutim ato vlerat, traditën, kulturën e bukur shqiptare si një dëshmi e gjallë edhe e veshjeve tradicionale që spikasin syrin jo vetëm të amerikanëve, por të mbar turistëve botror. Prandaj, dita e nesërme ju fton të gjithëve të shkojmë dhe të festojmë të gjithë së bashku. Nuk dua të zjatëm shumë, sepse kemi një natë të bukur dhe shumë të gjatë përpara, por përpara se të shkojmë në një surprizë, sepse në mesin tonë sonte në pamundësi të disa personaliteteve politike dhe jo vetëm, ata kanë preferuar që të vinë sonte nëpërmjet mesazheve në tryezat tona. Por së pari dua të ftoj baba Eliton, i cili vjen nga Teqja Bektashi, Detroit. E presim i tuaj përkitje, a i do vi sonte dhe do ta bekoj këtë mbrëmje dhe të gjithëve në fakt. Good evening. Nderuar vëllezër dhe motra bashkëdhetar, nderuar Princ Leka, mysafir të ardhur nga Mëmbeu, miq dhe të ftuar. Është kënaqësi që ti jesh në këtë mbrëmje, falënderoj organizatorët që na bërën pjesë të kësaj darke. Unë dëshiroj përpara se të bekojmë darkën të them dy fjalë, dy rreshta nga poeti ynë kombëtar Naim Frashëri. Gjithë që jemi shqiptar, jemi një fisë e një farë, kemi të gjithë një shpresë, një gjak dhe një gjuhë dhe një besë. Patjetër ndjenjave tona që kemi, ne jemi gjithë shqiptarë, na bashkon gjaku jonë, gjuha jonë. E kam thënë dhe në fjalimet tjera, ne shqiptarët nuk kemi mik përveç se shqiptari. Dhe këtë duhet ta ngulisim mirë në kokë. Askush përveç se shqiptarit nuk është miku jonë. Do t'i falenderoj të gjithëve në emrin tim personal që zbukuroni këtë sallë këtu. Prania juaj është bukuria dhe na bën neve që t'jemi krenar, sepse ardha juaj fizike është një ndihmës morale për të gjithat organizatorë, por që na bën dhe ne pjesë të kombeve dhe të vendeve të tjera ku demonstrojmë kulturën, traditën dhe identitetin tonë kombëtar. Padyshim që për këtë meritën e kanë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, miku, aleati dhe vendi që neve na ka dhënë mundësinë që të demonstrojmë me lirësi më të madhe. Herë kur në Shqipëri nuk na lejonin që të praktikonin fen tonë, Amerika ishte ajo që baba Rrenjevit i lejoi të bëjnë të qenë në Detroit, që pjesa më e madhe e juaj besoj se dini. Falenderojmë në madhi Zot që na bëri shqiptar në radhë parë dhe që na bekoi të jemi këtu. I lutet madhi Zot që të na japë mirësi, begati, shëndet e lumturi për të gjithë neve, familjet tona. Shqipërinë tonë ta lulëzoj e ta bekoj si të gjithë kombet e tjerë. I lutet madhi Zot të bekoj Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ky vend që me kaq bujari na ka dhënë të gjitha mundësitë, duke na bërë pjesë të inkreditetit të vetë dhe duke na dhënë çdo mundësi që ne vetë jetojmë të lirë, të bashkuar, të duam dhe të respektojmë njëri tjetrin. E gëzofshi këtë darkë, uroj të keni fat dhe lumturinë familjet tuaja. Faleminderit. Siç e thash edhe pak më përpara, në fakt në pamundësi të disa personaliteteve politike dhe jo vetëm, sonte nuk janë me ne fizikisht, por pa diskutim do jenë nëpërmjet mesazheve dhe do vinë në të gjitha trezat tona. Si një surprizë i ndjekim, ju lutem më mundsoni me mesazhet që do kemi tani. Teza për të përshëndetur paradën shqiptare të New Yorkut më erdhi nga planifikimi. Natyrisht që nuk mund ta refuzoj. Por ama, duke parë me video disa prej paradave, mbeta realisht i manitur
dhe ndihem plotësisht i privilegjuar që t'ju adresohem duke ju quajtur një përshëndetje vllazërore nga Tirana. Ju uroj vërtet që ta mbani sa më gjallë dhe ta ushqeni me sa më shumë risi të traditë dhe këtë pasion. Ashtu si kundër ju uroj që sa më shpejt të vini në Shqipëri, sepse Shqipëria po bëhet gjithmonë e më shumë ajo që e deshën ata të cilët na e lënë atë amanet. Dhe çfarë bën paradën shqiptare të New Yorkut diçka kaq të veçantë është pikërisht mbajtja gjallë e frymës dhe e gërmës së atij amaneti. God bless you. God bless United States. Zoti e bekoftë Shqipërinë. Të dashur bashkëkombëtar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dëshiroj të përcjell deri te ju urimet sinqerta për vazhdimin e një tradite të mirëfillt organizative që shfaq para syve të botës tiparet e kulturës dhe krenarisë sonë kombëtare, paradën shqiptare në New York. Ky organizim i juaj është dëshmi se edhe përkundër jetës larg vendlidhjes, po vazhdoni të ruani të paprekura rrënjët identitetit, të nderoni lavdinë e së kaluarës, kujtimin për dëshmorët dhe mbi të gjitha po arrini të ruani në shpirtin e fëmijëve tuaj atë dhe dashurinë. Dua të shpreh mirënjohjen time të thellë edhe për kontributin tuaj të jashtëzakonshëm për zhvillimin ekonomik dhe demokratik të trojave tona, për ruajtjen e partneritetit strategjik me popullin amerikan, një miqësi e gjatë dhe e sinqertë që duhet vazhdoj të kultivohet. Uroj që parada shqiptare e New Yorkut të vazhdoj brez pas brezi si reflektim ideal i vlerave tona identitare. Të dashur miq, ju uroj festë të mbarë dhe suksese e shëndet për të gjithë ju. It is a great pleasure to be given a chance to address you. Even though I unfortunately cannot be physically present there, I'm aware that it is me who is losing out on not being part of such a wonderful gathering. I'd first of all like to congratulate you on the initiative and for demonstrating the tight-knit nature of the Albanian community in the United States throughout the years. Considering the vast size and the rich immigration history of the United States, Albanians may have not had the size of other communities, but the achievements of our community are just as commendable as any other. In 2023, this is most definitely the case. We are at a time when Albanian restaurants are featured in the top lists of the New York Times, when our burek can be found in high-end specialty stores in Georgetown, and not far from there, Albanian women and men walk in and out from their workplaces, from the State Department to the various international financial institutions, and everything in between. We are a community that is present from New York on the East Coast to Silicon Valley on the West Coast, proving that hard work and dedication will claim a seat at the tables where the big decisions are made. Every year, a new talent emerges and commands the attention of the cultural, political, and business elites alike, each of the individual achievements being a hard-earned feat, as well as a product of the tremendous work of our diaspora's women and men that preceded them by years and even centuries. The United States plays a unique role in having helped our ability to thrive both individually and collectively. Inspired by and relating to the core tenets of freedom, democracy, and human rights for all, we have benefited greatly from the nation's efforts on both sides of the Atlantic. The role that the U.S. has played in Kosovo cannot be decoupled from the contributions of the Albanian American community. The achievements of our diaspora in the U.S. include not only the promotion and preservation of our rich cultural heritage across generations, but also helping Kosovo get liberated and become an independent country. It is thanks to the tireless work of many of you in advocating against the genocidal campaign and for the human rights of Albanians in Kosovo that the terrors of the 90s resulted in our freedom and later on our independence in 2008. There are few things that
that we derive more joy from than to witness that a home that has been left by many due to the prosecution and turmoil is now an independent country with a robust and ever-growing democracy. This year is particularly special year because the parade honors the 145th anniversary of Lidhja Prizrenit League, an event that, though historical, holds timeless lessons. In a time of high uncertainty after Russia-Turkish war, those who gathered in Prizren decided that it was not the vagaries of world events that would decide their fate, but their own will to protect the lands from partition, marking a pivotal moment of the Albanian Renaissance. Honoring the anniversary of Lidhja Prizrenit is a testament that although we are a young country, the line of thinkers, writers and fighters for the independence, human rights, self-determination, cultural heritage and prosperity that we enjoy is as old as European history itself. And this history tells us that the challenges we face, and there have been many of those befalling Albanians over centuries, can be overcome by a grounding in our core values and a willingness to jointly defend those values. The current time calls for this joint work. As you are aware, threats to our territorial integrity are present today, even though the end of the 90s showcased the worst crimes against humanity to be committed in Europe since the unspeakable events of the Holocaust. Our right to exist as an independent country and to foster our democracy is attacked. This is largely due to the fact that politicians in high ranks during the Milosevic regime are now even higher in ranks in modern Serbia. So, in a year that celebrates 15 years of our independence as a country and 145 years of Lidhja Prizrenit, it is my wish that we continue our joint work so that threats against our freedom as a nation, as well as our individual freedoms, become a thing that is only revisited in history. Congratulations on your work and gëzuar. Ju faleminderit shumë. Në skenë zoti Paulin Marko, historian, I cili pa diskutim do flasi për historinë dhe misionin e Lidhjes së Prizrenit. E presim me një duar të lidhje. Rastin, t'ju falenderoj dhe t'ju përgëzoj që jeni prezent dhe nderoni Rrenjeve Shqiptare në 15 Vjetorin. Është një kënaqësi dhe nder që ky përvjetor I kushtohet një prej ngjarjeve më të rëndësishme, siç është Lidhja Prizrenit. Lidhja Prizrenit lindi si një vullnet atetar për të mbrojtur trojen shqiptare, një identitet kombëtar, politik dhe ushtarak, e cila u nxorr nga fryma dhe zjarri atetarisë. Shqiptarët, të përballur nga frika e coptimit nga kumshit tan, të cilët ishin gatshëm për të sulmuar, po ashtu ishin edhe të gatshëm për të përballur me çdo konflikt me shqiptarët, si ëndra tyre të realizohej. Shqiptarët, edhe pse skeptik dhe pesimist ndaj Kongresit të Berlinit, që do të mbahej, ata vendosen që Kuvendi I Prizrenit të fillojë punimet me 10 qershor 1878, me qëllim që kërkesat e tyre të paraqiten para fuqive të mëdha, para se të mblidhej me 13 qershor 1878. Lidhja Prizrenit ishte demonstrimi I vendosmërisë të patundur për të luftuar për të drejtat e veta kombëtare, duke dërguar me 10 peticione memorandum me Kongresin e Berlin dhe me anë të protestave kundër pretendimeve territoriale të synuar nga fshin ballkanik. Përfaqësuesit e kombit të mbledhur në qytetin e lashtë të Prizrenit fund themelen e asaj organizate politike bashkëshqiptare që prej kohës së Skënderbeut, që bashkoi masa popullore dhe luftoi për disa vite për të çliruar nga sundimi Osman, për mbrojtjen e trojeve shqiptare dhe bashkimin e një shtet të vetëm autonom të njësuar kombëtar. Shqiptarët nuk prisnin mbështetje të madhe nga ndërkombëtarët, pasi ata nuk kishin përfaqësi atje. Lidhja Prizrenit ishte një akt I rëndësishëm, I cili mblodhi krerë të ndryshëm për të diskutuar fatet e shqiptarëve. Në këtë lidhje, shqiptarët u gjendën përpara një sakrifice të madhe, e cila ishte e ardhmja trojeve shqiptare. Në përfundim mund të themi, Lidhja Shqiptare e Prizrenit
ishte një organizim patriotrik e revolucionar me karakter politik e ushtarak, e lindur me vrull patriotik në mbrojtje të tokave shqiptare dhe në interes të kombëtar gjithë përfshirës, me qëllim bashkimin e 4 vilajeteve me shumicë shqiptare në një vilajet shqiptar për një Shqipëri të lirë dhe autonome. Lëvizja kombëtare u organizua dhe u udhëheq nga populli shqiptar për 3 vjet kundër pretendimeve dhe zaktimit të tokave shqiptare nga fqinjtë ballkanik dhe dërgoi mesazhe të qarta fqinjve ballkanik si dhe ndërkombëtarve se kombi shqiptar është një qëndrimi për mbrojtjen e tërësisë territoriale dhe për formimin e një shteti kombëtar. Lidhja shqiptare e Prizrenit u identifikua si e tillë dhe u zhvillua në kampin politik, shoqëror dhe kulturor përgatitur nga rilindasin tonë kombëtar. Po ashtu, bashkonte mbar popullin shqiptar në luftë për afrimin e identitetit kombëtar në arenën ndërkombëtare, për të kundërshtuar me çdo kusht coptimin e trojave shqiptare. Lidhja e Prizrenit u përball jo vetëm me pushtuesit osman, por edhe me fqinjtë tanë të kashëm për coptimin e trojave shqiptare dhe me vendimin e Kongresit Berlinit që nuk ishte në favorin e shqiptarëve, por në plotësimin e orkestrave të fqinjëve ballkanik. Ju falenderit dhe mbrëmje të këndshme. Faleminderit zoti Marko. Të ftoj atë i cili nuk lodhet asnjëherë, dhe me thënë të drejtën, të gjithë duam të dimë se ku e gjen kohën për të balancuar organizimin e një eventi kaq të madh në raport me ushtrinë, sepse ai është edhe marinc amerikan. Është një djalë i cili ka bërë histori në komunitetin shqiptar-amerikan. Na ka përfaqësuar denjësisht në të gjitha garat e tij politike. Zonja dhe zotri, mirëpresim ashtu siç ai e meriton, me duar trokitje, presidentin e Rrenjeve Shqiptare, zoti Marko Kepi. Faleminderit gjithëve për pjesëmarrjen tuaj sonte këtu. Jam shumë krenar që ju shoh gjithë bashku. Në vitin 2008 morë pjesë si studenta në universitet, dëgjume për një paradë. Dhe atje u bashkume si shqiptar dhe atë ditë nuk ishim asnjë lloj fare organizimit. Thjesht na mungote dëshira për të festuar si shqiptar. Dhe shkume te një paradë dhe atë ditë pam aty me mijëra shqiptar. Si që thash, ishim pa organizuar, thjesht u bëmë një të bëjmë pothuajse një protest, bashkë me co-founder të Albanian Roots, zotrin Vjetori që sonte këtu, faleminderit që keni ardhur sonte. Atë ditë, ndjenja tona pothuajse po fluturoshim, nuk dishim çfarë me bëmë as parac, hypen makina sigurisht jemi në Shqipëri, i shifshte shqiptarë si për makinave të Times Square, policia vetë na shifte, nuk dinte çfarë po ndodh. Dhe atë ditë ne vendosëm me Ervinin që do të themelojmë diçka që ta bëjmë këtë paradë për Vjetorë për çdo vit. Dhe aty mendimin e ish kongresmenit Jody Ugari që na ndihmojnë me fonde dhe me bordin e tij të Albanian American Civic League ta themelojmë shoqatin Rrenjeve Shqiptare-Albanian Roots, u themelu kjo organizatë që ne sonte i festojmë 15 vjetorin e saj. Siç e dini, ne si organizatë gjithmonë kemi mundu me kënë shoqat patriotike shqiptare që i bashkon gjithë shqiptarët, pa dallim trojesh, pa dallim fejet, pa dallim krahinet, por thjesht për Shqipërinë tonë të madhe, për një Shqipëri etnike, ashtu siç na ka folë Zoti. Ju falenderoj gjithëve që jeni këtu, specifikisht falenderoj princin Leka të gjithë shqiptarëve që vjen për herë të parë në paradën shqiptare, mirë se erdhët. Falenderoj tashme mikun tonë të madh dhe një ndihmës i organizatës tonë dhe paradës shqiptare, Blendi Fevziu. Falenderoj dhe zotin Ruri Gjuliani që do vinë këtu pas 30 minutash. Do flasim prapë për të vinë. Kongresmeni Michael Grimm, një shqiptare fantastike që ka thyer rekordet në Shtetet Bashkuara të Amerikës, një gru me fuqi, një gru me karakter, gazetarja jonë e dashur, Lydia Turanaj, and also my fellow Republican Lydia Turanaj, deputeti i Parlamentit Shqiptar Agron Sheaj, faleminderit për pjesëmarrjen. Miku im, ish president i Partisë Çamërisë, Tahir Muedini, Tahir, faleminderit për
Dhe familja e jeme e preferume në komunitetin shqiptar, një familje që me vite ka kontribu në komunitetin shqiptar, jo kur kanë fillu vetë, po shumë më herë se kanë fillu vetë, thjesht kur kanë fillu vetë, kanë i mu për çdo vit, familja Nika, familja Gzem dhe Angelina Nikës. Që edhe sot që ata do marrin titullin Albanian Family of the Year, pra familja e vitit, para se të vinin ju këtu, kanë rregullu tavolinat, karrigat, nuk kanë pa ndonjëherë një familje që ditët qëndrohen punojnë. Pra faleminderit për ndihmën tuaj. Tashi më lejoni të ftoj në skenë shoqata që kanë çdo shoqat kur bëjmë lidhje për paradën shqiptare, i bëjmë thirrje çdo shoqatit që të nominojnë një person në komunitetin e tyre. Dhe për lidhjen për 145 vjetorin të lidhjes Prizrenit, individat që shoqatat e komunitetit shqiptar ka zgjedhur që të ndrohen në këtë paradë janë nga shoqata Kraja, veteran i ushtrisë lirimtare të Kosovës, i vetmi krajan që mori pjesë Hysen Kuliçi. Nga shoqata Struga kemi Lirim Kaba, shërben në shtetin e New Jersey si police officer. Nga shoqata Ulqini, nderojmë pas vdekjet Cafo Begu Ulqinaku, që luftoi për bashkimin e Shqipërisë, të Ulqinit i jetë pjesë e Shqipërisë, i ftojmë skenë nipin e tij të marrin certifikatin e gjyshit të tij. Faleminderit për punën që ka bërë, për kontributin që ka bërë dhe e bani atë kontribut deri në vdekje. Serb dhe Jugoslav doshin ta fshin historinë e tij, që mos dishim se kishte patriotat të tillë, po ne do mundohemi si gjithmonë me Albanian Roots ato çështje që ndoshta janë harruar ose janë shtypur më fort, t'i lartësojmë sa më shumë. Pra faleminderit Cafo Begu Ulqinaku për patriotizmin tënd. Shoqata Votra. Kemi një grua shqiptare, një nën shqiptare, që ndoshta shumë për ju nuk e njihni, po ka bërë punë shumë të mëdha. Ka ndihmuar shqiptar që janë pa letra, me përkthime, ka ndihmuar shqiptarët në anët Kosovë që janë dhënuar nga shteti Jugosllav, çdo herë ka kontribuar. Liliana Gashi. Gjithashtu dhe një mike e Albanian Roots, që çdo herë që kemi thirrë të mbështesin komunitetin shqiptar ose Albanian Roots, a kanë gjithmonë pranë nesh me fondet veta, gjithmonë vullnetarisht, edhe kur s'kishim fonde për programet që bëshin, i gjete vetë fondet dhe i pagute, Aferdita Kaçupaj. Dhe nga shoqata Rozafa, Shkodra jeme, kemi zotëri Petrit Osmanin, kontribus komunitetin shqiptar, ish trajner i klubit Vllaznia, që deshti Shkodrin, e deshti Vllaznin dhe ne e duam atë. I ftojmë të marrin nderimet këtu në skenë, një për sa çdo shoqat. Edi. Ftoj në skenë Grand Marshal që kene pas për paradë. Grand Marshal është kryetari që i prind paradë çdo vit. Për vitin 2011 që parada e dedikuar Çamërisë, ftojmë në skenë zotëri Tahir Muedinin. Vitin 2012, Ismet Kurti. 2014, Mark Gjonaj, parada ju dedikuar shqiptarëve të Malit Zi. Vitin 2015, another favorite of mine, Lisa Milicaj, parada ju dedikuar Iliridës. 2016, senatori Mari Golden, parada e kushtuar në Terezës. 2017, Gjodi Ugori, parada e kushtuar shqiptarëve Arbresh. 2018, që sonte nuk mund të marrë pjesë tu, Ramush Haradinaj, që parada e dedikuar UÇK-s. 2019, parada përsëri e dedikuar Çamërisë, Marin Mema. 2022, Dibrani Belul Çoku, Belul. Përshëndetje të gjithëve. Për korrigjim, kam qenë këta partie, po jam president deri partisë përgjegjësitë e këtë drejtat. Jam nga që të para që ka krijuar Marko shoqatën në Rrenjeve Shqiptare. Do ta falenderoj përzemërsisht
i cili me dëshirën e tij, patriotizmin e tij adhetar, ka bërë të mundur që disa parada t'i kushtohen qamërisë. Dua të përmend 2012 ishte ftuar deri i paradës, tu ka shumë kontributor, po që shënqame. Sot, do të falenderoj dhe ambasadorin e Kosovës, deri Marekën, gjithmonë ka qëllu që ka marrë pjesë në aktivitete, kemi qenë gjithmonë me ambasadorin e Kosovës. Këtu është dhe një adhetar që unë do të them, që ka kontribuar shumë për çështjen çame, Hari Barektari, e falenderoj përzemërsisht. Ky aktivitet ka marrë me rastin e 145 vjetorit të lidhjes për Zrenit. Nuk thuhet, por një nga kontributorët kryesorë të lidhjes për Zrenit ka qenë dhe Abedin Pash Dino, që s'para përmendet. Ne, si çam shqiptar, jemi si gjithë shqiptarët, e duam atë dheun, duam Shqipërinë, duam kombin shqiptar dhe jemi sakrifikuar për kombin shqiptar. Edhe një herë do të falenderoj presidentin Rrenjeve Shqiptare Marko Kepin, t'i uroj jo 15 vjetorin, për në 100 tjera, ti jemi gjallë, marrim pjesë gjithmonë dhe të falenderoj për këtë punë, këtë kontribut mjaft të madh adhetar. Ju falenderoj gjithëve. Mirëmbrëma komuniteti shqiptar, mirëmbrëma gjithë. Ata bëmi dorë tërkitje për Marko Kepin e gjithë volonterë që kanë punu që ta shfrytëzojmë sante së bashkut. "15 years ago, an idea of coming together and joining in a parade has led to where thousands come together dressed in our traditional clothing with our music and our flag flying high on 6th Avenue of the Americas. And that's because of the hard work of Albanian Roots. Let's give all of the members and supporters of Albanian Roots a round of applause. Vazhdoni e paparoni, po mos harroni kur borxhin që e kem për vendlinje e për shoqin. S'kem as i plom tok, as i shqiptar në botë që mund ta humim. Zoti bekof shqiptarët kutër që janë. Zoti bekof Shqipërinë, Zoti bekof Kosovën. Good evening. I'd like to commend Marko Kepi for founding the parade. He's done a phenomenal job, and every person that has contributed, I really honor you tonight. And like Marko, I'm a registered Republican, and if you don't like where your country's going, change to Republican. Thank you. Kalofshi sa më mirë, ju uroj Marko Kepi për çdo gjë që bën për rrugën shqiptare. Marko Kepi number 1. Please join me in welcoming a truly amazing woman who every day makes us proud as Albanians. She's in journalism, and we don't have many Albanians in journalism, and especially many Albanian women in journalism. And I'll tell you something, when I was running for city council, and I asked to be on her show, she was so excited, and she said, "I'm gonna have a surprise for you." So right before she put me on her show, I'm listening, and I thought my radio started playing, because Shota started playing on my car. I'm like, why is the music on? But that was not my car, it was actually Lydia Tirani welcoming me in an American radio with Shota and Jamadani Via Via. So Lydia, please come on up and receive the Excellence in Journalism Award, Lydia Tirani. Mirë mrama, thank
thank you, so much for me being here. I'm going to speak English. My Albanian is good. I didn't start speaking English until I was about 5 years old when I was in kindergarten. My parents are from Montenegro. They're Malsor. And thank you, Malsor in the house. So I've been a journalist for 20 years now, so yes, I started when I was 10 years old. No, I'm just kidding. And I've received quite a few awards, thankfully, for my journalism, for my work, but none has made me more proud than this award right here. So when Marco called me up and he said, we want to give you an Excellence in Journalism Award, I was so beyond proud to be recognized by such an amazing community here. And so when I became, I started off as a reporter, and my first job was in South Carolina. And I remember some guy said to me, he said, "Are you Italian?" I said, "No." He said, "Are you Greek?" I said, "No." I said, "I'm Albanian." He said, "But you don't got white hair." Thought I was albino. But nowadays, everybody and their mother knows who an Albanian is, what we are about, who we represent. We are beautiful, we are smart, we are strong, we are fierce. No other culture, no other nationality in all of America has succeeded the way Albanians have here in the United States in such a short time. So while a lot of us here, some of us are Catholic, some of us are Muslim, some of us aren't even Albanian, the first thing that we know, we love, and we are so proud to be Albanian, and we love this country. And never forget, this is the greatest country in the world. No matter what you're seeing on TV, no matter what anybody is telling you, God bless America. And I dedicate this award, thank you. I dedicate this award to my mother, who I remember I watched local TV news to learn how to speak English with my parents. And I wanted to be on TV. And I said, "Mom, usuni me dalin televizion." She said, kur ka mujt unë e ta të marrë këtu, pa kur gjë edhe ti mundesh me dalin televizion. And that's exactly it. The sky's the limit here in America. I end every show like this. Remember and trust that God is with you in all ways, always. Vjetori, thank you. Kemi një ftuar që ka kaluar oqeanin të marrin pjesë këtu, është i pari politikan shqiptar i votuar, i dyti, i pari ta ju Mujdini, i dyti, por i pari pozit që ka ardhur në paradën shqiptare, deputeti i parlamentit shqiptar, zotri Rrenjeve. Agroni është Honorary Marshal Paradës Shqiptare dhe do i përshëndes juve sonte këtu, po gjithashtu edhe nesër në Paradën Shqiptare. Të dashur miq, ndjehemi privilegjuar që jam këtu mes jush. Falenderoj nga zemra Marko Kepin dhe Rrenjeve Shqiptare që më ftuan në këtë event. Ju përgëzoj për punën që keni bërë, bëni krenar gjithë shqiptarët mbar botën. Ajo që ju bëni është diçka unike për gjithë komunitetin shqiptar, siç e dini, shqiptar ka komunitete të mëdha shqiptare në gjithë botën, jo vetëm në Amerikë apo në New York. Dhe kur ju shohin që bëni paradën në mes të New Yorkut, krenar që për prejardhjen tonë, për fakti që jemi shqiptar, kjo realisht bën krenar të gjithë shqiptarët ku janë. Ju falenderoj shumë. I have some very special people. Kur e shef forcën e një komunitetit, nuk është thjesht një paradë, nuk është thjesht një darkë si kjo, por është sa ke forcën në pushtet, sa ke shqiptarë ose antarët komunitetit tanë që janë të votuar në atë shtet, sa keni forcë politike dhe sa jeni të regjistruar me votu. Shumë herë ne gjojmë se kemi 300.000 shqiptarë, 400.000 shqiptarë në New York, në Tri-State Area, por sa për aty janë të regjistruar me votu. Nëse nuk janë të regjistruar me votu,
nuk kemi forcë, jemi thjesht një numër që nuk ka fuqi. Unë, kur garova 2 vite për Assembly dhe City Council, kur mora listat e shqiptarëve që ishin të regjistruar me votu në Staten Island, ishin vetëm 38 republikan dhe 238 demokrat. Pra një numër që nuk figuronte as pak. U mundum të regjistrojmë komunitetin shqiptar, po ishte shumë vështirë. Dhe persona që na erdhën ndihmë nuk ishin biznesmenat më të mëdhenj apo njerëz që kishin shumë kontakte, ishin gjyshet dhe gjyshet shqiptare që kur i gërsiqim derë dhe i thoshim jam shqiptar, po gari kundra një grekut, ato thoshin okej, në këtë shtëpi ke 5 vota, nese kam e prur prap. Disa për atyre personave janë, dhe do ja tham emrat, da janë këtu, da nuk janë këtu. Sultana Vuka Perezic ishte në moshën 88 vjeçare dhe tha, unë nuk mund dal deri në derë, po nëse ti vjen nesër dhe me ul pasagjerët makinën tonë, unë do t'i ftoj cila shtëpia shqiptare. Dhe filluam prin 38 vet dhe kemi arritur sot më shumë se 2500 shqiptarë të regjistruar republikan në Staten Island. Dhe nuk po e tham se është rëndësishme se ishin republikanë, se ishte gara e tillë, por tashmë prej këtyre gjyshave dhe gjysheve shqiptare, çdo politikan në zonën Staten Island ka punësuar të paktën një shqiptar në zyrën e tyre. Pra falenderojmë Sultana Vuke Perezic, Sebije Perezic, Fatime Vukovic, që nuk janë sonte këtu, por sonte kemi këtu një person që në fushat i thoshim gjyshi. Sepse kudo që shkoshin thoshin erdhi gjyshi, dhe me gjyshin kemi regjistru pothuajse gjyshin e Tibrës, dhe ai është Rrenjeve Kaferi. Zotëri Kaferi, lutem ejeni në skenë. Kemi pas dhe shumë tjerë, dhe një prej tyre nga komuniteti i Krajs është Smajl Perashi, që çdo ditë Smajl Perashi e shifshe në për kafe, në për shtëpia krajansh të regjistru komunitetin shqiptar me votu. Smajl, lutem ejeni në skenë. Now these are like my best friends, my brothers. Nuk kanë nën vetëm kur janë t'i branë, dhe kur i kam ato offer edhe me kinin duket se mundem me bë luftë se e di se s'jam vetëm. Blendi Bekteshi, ju lutem e në skenë. Ardian Ruçi, Ismail Kazani, Murat Rexha dhe Rrenjeve Popi nuk janë sonte këtu, por ata që njohin Rrenjeve Popin, sa herë që shifte shqiptar, i djarë të registration për i gjepit, a i registru me votu, i kapte në për klube, në për rrugë, gjithkun, e kështu kemi arrit të registru komunitetin shqiptar. Kena harru dhe një ture? Kemi harru dhe një, ky person në foshatën e parë që nuk njifsha përfusha s'ken Staten Island, më hapi shpinë e vetë, dhe gjdo dit, dhe kur tham gjdo dit, në shi, në borë, kur na merrte ujë në makinë, hashim peda, se s'kishim qa me bavesh për shpejt, Mizafere Alia. Më thoshin se kjo njef shumë njerëz, kur jeti ftosha listas, njifte kërkënd, kur i shifte në ftyri, njifte tanë. Mëse hajde. Thojnë, diftoj shok, diftoj se kushje, këto evente nuk bëhen vetëm, po bëhen me shok, si që dini Albanian Roots janë gjithë vullnetarë, dhe persona që i du ma fort e ma këtu në këtë salë janë stafi i Albanian Roots. Pra një duar trokitje për studentat, se përdu se gjithë janë studentat të Albanian Roots, dhe ftojmë në skenë presidentat e klubeve të Albanian Roots në universitete, Kledi Roda, themeluesi Albanian Roots St. Francis, Fatime Dukova, Arkelino Hila, Herta Hada, Megi Rama, Ariana Kovanji. Klubi Albanian Roots St. Francis është klubi më i suksesshëm që kemi pas në universitetet amerikane, pra falenderoj Kledi dhe gjithë anëtarëve të Albanian Roots në universitete. The rest of Albanian Roots staff, he's probably the tallest or second tallest in the room after Prince Lega, Gabriel Gojçaj, që edhe mram
deri në orën 3 të mjesit jemi këtu të rregullu këto tavolina, lista, gjonat. Gabriel, lutem hajde skenë. Photographer, official Albanian Roots photographer, Eleni Mazia, që ka bërë gjitha dizajnet, parullat, bannerat. Çdo ditë jemi deri në 3 natë, edhe sonte kur të kryjmë se kena para dhe nesër do t'i kena në punë. Timi i Mloja për i Shkodrës, hajde timi. Jasin Gjokaj për i Mileshit, Malsi, dhe personi që kam pas ma besnik në Albanian Roots dhe si shok që desh 15 vite më ka naj ofër, nuk ka nën vete në Albanian Roots, zëvendës presidenti Bujar Gjata. Bujari nuk e shifni asë njëherë kamera, më ka thonë mos më thuj me fol, vetëm ka që ka thonë, që Bujar lutem hajde thuj i fjallë. Thank you, Marco. Faleminderit që dëshironi një mbrëmje të mirë, and we're looking forward to the next parade again. Thank you. Give them the sashes, please. Kindje shumë madhe për stafin Albanian Roots. Pakta nuk mund bëja si son, dhe pakta nuk ekziston Albanian Roots. Dhe ftojmë dhe zotin Vjetori, hajde s'ken se kemi filluar bashkë Albanian Roots. Gjithashtu sot kemi të ftuar deri këtu ambasadorin e Kosovës, zotin Rrenjeve, që na ka ofruar ambientet e konsullatës Kosovë për mbledhjet për paradën shqiptare. Dhe çdo vit konsullata e Kosovës na hap dyert për paradën shqiptare. E falenderoj për pjesëmarrjen e tij sonte këtu. Harova, DJ Eri. Mirë se erdhe. Dëshiroj t'ju falenderoj të gjithëve për pjesëmarrjen tuaj në këtë event të veçantë që shënon 15 vjetorin e paradës shqiptare në New York. Uroj që të kalojmë një natë sa më të bukur sonte së bashku. Okay guys, last thing I'm going to say. Për të mos e zgjatur më shumë, dëshiroj ta mbylli me fjalën time këtë shprehje që i kam dëgjuar ka gjyshi im shumë. Nuk ka fe, as ka parti që i përçon këtë shqiptari. I kërkoj falje Kozet, se gjithmonë harroj me përmend Kozetin se ka mikrofonin tonë ditën. Kozeta turista që qysh se ka në Amerikë për Shqipërinë, vullnetare ditë natë, edhe të që jam me fëmijë, vjen në animon, për faleminderit Kozeta. Thank you. Faleminderit shumë. Tani Marko u zgjat sepse ishin të gjitha fjalime të rëndësishme, të gjithë këta njerëz emra të mirë të cilët kanë kontribuar, jo vetëm me vullnetarë, por sigurisht edhe kohën kanë marrë nga jeta e tyre. Megjithatë, siç e tham, është një mbrëmje shumë e bukur, kuqezi. Dhe do kemi valle, do kemi këngë, por do ta hapim këtë mbrëmje gala sonte me grupin e valleve Rrenjeve Shqiptare nën kujdesin e veçantë të koreografës së njohur me titullin Mjeshtër i Madh Angelina Nika. I presim, ndërkohë një duartërgjitje të merituar për Angelinën. Ndërkohë dua të përmend edhe, siç e thash, mes nesh ka miq, artist të afër, familjar. Kemi të madhin Zimnika, një ndër këngëtarët e mia, jo vetëm të mia, por këngëtarja preferuar e gjithë dhe besoj e mira dhe e madhja Albria Halergjonaj. Kemi mes nesh Vida Kunora, Ilsja Demi Shkodrani im,
talentuar Nora Mohajeri, ka nëntuar ekskluzivisht drejt Tiranës aktorja e njohur Arjuna Demiri, dhe në cilën po e lëmë në fund Ardi Çuni. Ballën besoj e kemi gati. Faleminderit Angelina Nika dhe njerë për gjithë kontributin tonë që jep në këtë kitar. Grupi Ballëve Rrenjeve Shqiptare. Vazhdoj. në janë gjëndër pranë dhe kursësimi mi kanë thënë ftesës tonë jo, por edhe na kanë ndihmuar, si për shembull zonja Elizabeta Luma, Center of Attention the Poor, e cila na ka ndihmuar me na ka zbukuruar këtë sallë me lulet. Ishin shumë lule, në fakt nuk mund t'ja dilnim dot pa mbështetjen e zonjës Elizabeta Luma, të cilën dëshiroj ta ftoj këto të ajo dy fjalë, sepse është absolutisht një kontribuese shumë e hyrë në natën e sotme. Si të bëj kjo mbrëmje ka një botë verë të mirë. Ajo vera e shishme për të cilën ju të gjithë po e shihoni, Store Castle Wine. Dua ta ftoj gjithashtu edhe Peter Lucaj, që
of attention. I hope you guys love the centerpieces. It is my honor to be here and a privilege to be part of this opportunity and to give back to the community. Thank you, Albanian Roots. Thank you, Marco. And thank you for everybody being here tonight. Have a great time, everybody. U baf mirë buka. Në qëllë se dikush shkon unë të shpia në faje jem, jo i Markut. Dua të falenderoj Marko Kepin për zemërsisht që më ka zgjellë mua sonë dhe restaurant tem, bashkë me vllazët e mi, edhe më ka dhënë besimin se ko me bën punë të bukur për të. Dua të vajloj ju çmimin për me më dhënë mua sonë. Faleminderit të gjithëve. Edhe faleminderit Marko Kepin për organizimin që ka bërë sonë dhe kaq shmangështor. U baf mirë buka edhe një herë. Faleminderit, Afes, sepse nëpërmjet medias ne pasqyrojmë festat tona. Dua së pari me një falënderim dhe mirënjohje të madhe të falenderoj ekskluzivisht televizionin kombëtar Klan, të cilët kanë udhëtuar drejt nga Shqipëria për te oqeanit. Me gazetarin dhe shkrimtarin e mirënjohur nuk ka nevojë për komplimenta Blendi Fevziu. Ju lutem një duar trokitje, Blendi Fevziu është një ndër gazetar ikonat e gazetarisë shqiptare. Nuk ka të përsërit, do i them këto fjalë sepse i meriton. E di pse? Sepse është viti i dytë radhazi që Blendi Fevziu nuk i ka thënë jo ftesës Albanian Roots dhe Paradës Shqiptare. Përkundrazi, ka ardhur vullnetarisht në të gjitha shpenzimet, duhet ta themi këtë sepse është e rëndësishme, duke sjellur edhe stafin e tij. Një falënderim shkon gjithashtu për presidentin dhe meluesin, drejtorin e përgjithshëm të televizionit kombëtar Klan, i cili në fakt do ishte kënaqësi sikur të kishte qenë sonte me ne zoti Aleksandr Frangaj. Megjithatë, ne bashkarisht e përshëndesim dhe e falenderojmë. Në mënyrë të veçantë falenderoj dhe dy gazetarët të televizionit Alba Live, zonja e nderuar Kozeta Zylu së bashku me bashortin Qemal Zylu. Faleminderit që jeni në çdo aktivitet të pandar kudo. Dhe Nikolin Dondaj që e kemi në kamera, shumë i rëndësishëm, i dashur për komunitetin shqiptar. Ndër të tjera të Olsi Becin, Olsi miku i gjithëve, është një ndër fotografët dhe kameramanët më të mirë që në fakt gjendet kudo, ka pak në Amerikë, por e ka zemrën shumë të madhe sepse vjen gjithmonë pranë nesh. Mirë, atëherë kemi muzikë të madhin Zimnika dhe Albria Harugjonaj. Fushët e gjera me lule që kam dërmëndit e natë. Before
Mirin, të ftojmë këtu në skenë, personin që sonte, I'm going to do this in English so he understands as well. So tonight is our honor to have here with us not just New York City's mayor, but he has another title that no other mayor has ever had before, America's mayor, Rudy Giuliani. Give it up for Rudy. So I'm going to tell a little bit about Rudy, but then I'm going to have somebody else actually introduce him. So as a kid, going to school, learning political science, trying to get involved in politics, it was the year 2007, I started getting involved in local politics, and I met a lady. She was not a Republican, she was not a Democrat, she was worse than that, she was a socialist, but she was a great lady. She helped a lot of people. And she had a very good group of people around her that used to do a lot of political campaigns. And I had the pleasure of meeting her, and that's where I met Senator Marty Golden. And when it came time to endorse and support somebody for President of the United States, that lady said, I only like two Republicans, Marty Golden and Rudy Giuliani. Her name was Mary Sansone from Brooklyn, New York. Mary lived to 103 years old. She was a political machine. And she made us all love Giuliani, even when we already loved Giuliani, she made us love him more. So to introduce him, who better than the next governor of New York, Rudy's son, Andrew Giuliani. Andrew, please come on up. Well, Marco, thank you very much. Wonderful words, and thank you for an incredible event tonight on the eve of what's going to be a wonderful parade tomorrow, huh? It's going to be great. Absolutely great. Well, I have the honor tonight of introducing somebody who not only do I admire for politically what he's done for this city, for this country, but as somebody who, as a man, I admire as well. You know, the Mother Teresa Award, I remember when I was a young child. I think it was probably the first year that my father was elected, and we had the opportunity to go and meet Mother Teresa at her convent. And when you think about what Mother Teresa means to the world, this is somebody who sacrificed for the better of humankind. That's what Rudy Giuliani has done. That's what Rudy Giuliani has done for this city. That's what Rudy Giuliani continues to do for this country. So without any further ado, let me introduce to you the greatest prosecutor in the history of the United States of America, the greatest mayor in the history of the greatest city, New York, and my father, Rudy Giuliani. Thank you very, very much. Wow, you can all really dance. I think if I just sing a little something, everybody will come up and dance, right? But it really is a great pleasure, number one, to receive an award for Mother Teresa, because I had the great honor of meeting her four times when she came to the city. And as Andrew mentioned, I used to bring my children with me, and she always would give them a blessing, and she was so kind to them, and just such a beautiful, wonderful person. And I remember the first time I was going to go meet her, I'd been the mayor about 4 or 5 months, and the former mayor, Ed Koch, told me, you better watch out. She's very different than you think. I don't know what the heck he meant. So I went and I met her, and we had a very nice conversation. And then she took out a list. There was about 10 things on the list. These were the things that I had to do for her sisters, for the nuns. I had to help them get a house.
I had to condemn a piece of property. She's very, we like that little property in the Bronx. Nobody is really offering any money for it. Maybe the city could give it to us. And then the very last thing she would do is she would hand me a group of parking tickets that the nuns got going to help poor people. You know, they would park their car anywhere, and the police didn't know they were nuns. She would give me a stack about this big. And she said, Mayor, I'm sure you know what to do with these. So I put them in my pocket, and I walked out, and the press was outside. And I said how wonderful it was to meet with her. And I was going to tell them about the parking tickets. And then I thought, I might get in trouble because I have to fix these tickets. I mean, I used to put people in jail for doing that. But it was for Mother Teresa. So I called up Koch and I said, what did you used to do? He said, I would just send somebody down to the court and we'd just write on it, Mother Teresa, and give it to the judge. So that if I got in trouble, at least I could blame it on Mother Teresa. So that's going to help me get in heaven. I've also been to Albania twice. First time I went there because I helped to represent a group of Iranian revolutionaries, dissidents, a group called MEK. There are thousands of them, and they oppose the Iranian regime. They oppose the Ayatollah. And they negotiated with the Albanian government to buy a big piece of property right outside of Tirana, where they've built a city and a hospital, and now they've got about 3,000 people there, all refugees from Iran. This group has lost about 120,000 people under the Ayatollah, and if you're found in Iran, you're killed on sight if you're a member of the MEK. And they have quite a bit to do with the protests that are going on in Iran. So when the facility opened, I went to Tirana with Newt Gingrich to open it. And the day before the opening, which was the Muslim New Year, the members of the military of Albania came to see us. And they said, we don't want you to be concerned, but we just arrested 4 people at the border that have the plans for the facility and for when you and Mr. Gingrich are speaking, and one of them is an Iranian diplomat. And they arrested them. They were going to come and kill us, along with the people in the group. About 5 months later, the same thing happened in Paris. A group came there. So I'm going to tell you the difference between Albania and France. In Albania, those people are in jail for the rest of their lives. And Iran had their ambassador thrown out by the Albanian government. In France, 3 of them are already out of jail, and they're back in Iran plotting probably to kill us again. So I really appreciate how tough the Albanians are. And I'm going to tell you what one of the officials in Albania said. We don't let anybody come here and kill people. If people get killed here, we kill each other. I said, wow. Well, thank you for keeping me alive. But I have to tell you, they opened their hearts to these people. I couldn't get anybody to take them. France would take a few, and Italy would take a few, and Germany would take a few. But Albania opened their hearts to them. And there's been a lot of pressure placed on the government. Both parties have been in power while taking care of them. And the Iranian government has done everything they can to have them turn these people over. And they've basically told Iran to go to hell, which is where the Ayatollah belongs. And they told me the story about Albania that I don't think a lot of people know, which is Albania is the country in Europe
maybe the only one where there were more Jewish people after the war than before. And I didn't realize when I was first negotiating with the government that you have a great feeling for refugees and people who are politically persecuted. And God bless you for that. And so I want to thank you for the award. I want to thank Andrew for not coming up here and interrupting my speech. It's not over yet. It's not over yet. You may not remember, but when I was inaugurated, he took over my speech. But one of these days, he's going to get inaugurated. I'm going to take over his speech. I must say, you're wonderful people. I've seen it up close and personal, both in dealing with me and the threat on me, and then the wonderful people that I represent who have gone through hell because of a monster running the government of Iran. And someday, that's going to change. People can only take it so long. So thank you very, very much. You've got a wonderful culture, and you're just wonderful, warm, lovely people. And you make tremendous Americans. God bless you. So, Mr. Mayor, it was an honor for me as a 16-year-old working in a presidential campaign in New Hampshire and Florida and Ohio and all over the place. This award was custom made for you yesterday in Albania, and it was flight in today for you. And it's a gift from the Albanian people of Chamria, who come from northern Greece. So thank you, Mr. Mayor. We love you, they love you, and we hope to keep fighting forward for a greater America. And like those famous words go, let's make America great again. Word in his behalf. He's a United States Marine. He's my brother. I served with him at 6th Communications Battalion in Brooklyn, New York. Please put your hands together for Lance Corporal Hajai from Peja. Few words. Jam krenar që jam shqiptar, jam krenar që jam Marines. I want to thank Marco Kepi, the Albanian Roots Foundation. I want to also thank everybody here. And, you know, we're proud that we're Albanian, basically. That's all. Të gjitha korave nuk janë komplimente, këta janë vërteta dhe nuk mund të ripa i thënë sonte. Së bashku me zonjën e ti, koreografe ndëruar, mjeshtëri Mall, Angelina Nika, së bashku me familjen, me dy vajzat, Eliverta, Daniela and Jason are here tonight. Si që thash dhe në fillim, familja Nika me vite kontribojnë për komunitetin shqiptar. Unë qysh i vogël, qysh vitin 2008 me Ervinin dhe me tjerë, kur na doshin këngëtar për parat, gjithmonë thoshim na duhet dikush që kënon këngë patriotike që i ban shqiptarët më ullnez. E fill thoshim Gzim Nika. Edhe moj me në fillim Gzimi me humor tha, sa kemi pagu ju? I tha me Gzim s'kena lek, po jam su tha, po mos keni problem, sa pa lek do i vi gjithmonë. E qysh atëherë asnjë herë s'na ka marrë fonde, gjithmonë ka ardhë, jo vetëm, po me krejt familje, e me krejt kolegët e tij që ne ka bashku të Rrenjeve Shqiptare. Angelina është bërë nana e Albanian Roots. Çdo ditë, çdo event e kemi aty pranë, këto fëmijë që kanë vallëzu sonte këtu, i mëson Angelina me kërcy falas, sallën na jep DJ Edi i falas, vjen 2 orë për Upstate New York, Staten Island, për çdo javë, me mësu fëmijë shqiptarë. Nëse ajo nuk është pasion, nuk e di çfarë tjetër është. Faleminderit nga zemra, krejt familje Nika, Jason dhe gjithë. Jam krenar që ju kam familje, jena krenar si komunitet që ju kemi, e ju paqim. Mirë mbrëma gjithëve, nuk doja marrë shumë
për 2-3 fjalë në të thënë. I rrit Zotit gjithve, i dërtërkitje për Marko Kepin, për këta djeme vajza të Rrenjeve Shqiptare, me thënë të drejten, e duj dërtërkitje të fort për Rrenjë Shqiptare dhe për Marko Kepin. Ma fort. Te kombi jo, në gjitha kombet, kombi fillon nga familja. Unë jam marrë në fond 97 të me zbashku me familjen, e shih një Jasonin aty si jashtë, ka arë 2 vjeç. Unë jeshtë spari, kam dasht të rriti familjen time me kulturën shqiptare, duke u integruar në jetën amerikane normal, po mos me harru kur nga kemi ardhë. Dhe ju thëmë vetëm një gjë se është shumë interesant. Ishte 16 vjeç Jasoni, unë kam një djalë, 2 vajza, Angelina, edhe më thotë duhet bëj një tatu. Unë të i kënu hangër Shqipërinë në ime, unë e dua Shqipërinë, ose sa mirë si jem shqiptar, ta njetën, dhe më thotë duhet bëj, i thëmë, që të bësh bërë? I thash, mo i djalë kam me ma picku misa, i thash, më dhamë shpjeti. Tha, duhet bëj Shqiponje. Kërë më thë duhet bëj Shqiponje, për ku do bësh dhe në shpatullë, dhe në shpatullën e djallë e ka të mbulume me një Shqiponje, shumë male, për i kam thënë vetëm me një kusht, mos me bo mo, mos me prish, vetëm me lënë atë Shqiponje aty, edhe me më bo shqiptar. Me thënë drejtën të shesion, unë kam pas dhe kratë djallë të Angelinën, por jam shumë krenar që kam bo një gjahë modeste, jam mundu në maksimum të bëj sa kam mujtë. Angelina ka bo shumë më shumë se unë, sepse pare 20 vjeç ka hapë të Kisha Katolike Zoja Shkodrës, shoqata Nën Tereza si është aty, 200 zonës, në Granic i ka 100, ka hapë për 3-4 vjetë, jo se më ke bëj më shkurt. Angelina thotë mëllë, më letë flasë, më letë aty. Dhe ka hapë grupin Onë e Malit për një 4 vjetë, Krajen, dhe sot vërdën, sot i ka mbi 350 zonë si imësën javë. E kam pas kratë djahtë dhe jam shumë krenar për atë që kam bon. Po jam shumë krenar për popullin shqiptar, ku dhe që ndodhë të botë, God bless Albanian people, God bless America. Faleminderit Marko Kepi. Ta ruajmë ato që nga ka dhënë Zoti. Faleminderit. And now we have one more speaker, the keynote speaker, and then it's all music. And after the music is over, I ask you for one thing. Don't go home. Just go straight to 44th Street and 6th Avenue, because I know you're going to be late for tomorrow's parade. Ladies and gentlemen, I will speak in English so our mayor can hear as well and understand us. It is my absolute honor to have here with us His Royal Highness, Prince Leka of the Albanians. And it's the Albanians, not of Albania, because we have a lot more land and brothers and sisters outside of our borders. So Prince Leka, please come up to the stage. And I'll tell you a little secret, Albanian rules, the patriotism that we have, a lot of the things that we built in this organization, we copied from the Albanian royal family, such as our motto, which says, Adheo mbi të gjitha. Those were the words of King Zog. I'm sorry we copied them, but we have to spread those words because Adheo mbi të gjitha, country first. Të dashur motra dhe vlezër, i dashur Marko, vërtet është një nder e kënaqësi që jemi bashkë sot në këtë manifestim të dashurisë, të patriotisëm ndaj qeshjes kombëtare. Mayor Giuliani, it is a huge feat to speak after you. You are indeed a symbol of leadership. Your leadership in the United States
especially during 9/11, was one of the most incredible moments. And talking about this incredible moment, Mayor, I have to say that we Albanians believe very much in respecting, honoring our friends. And the United States has always been a great friend of the Albanian people. If it was from President Woodrow Wilson to the NATO activities of the Euro-Atlantic relations during 1999 in defending Kosovo, providing peace and liberty to the Kosovo Albanians, we are indeed indebted, Mr. Mayor, and thank you very much. As I stand here, I have to tell you a secret. You probably all know my grandfather, King Zog. He was the founder of the Albanian state. Later on, he became the first president and later the king. But very few of you would know that my great-great-grandfather was, in actual fact, an American diplomat. He represented the United States as consul in Belgium and later on as an ambassador to London. And standing here with American roots, American blood, but representing Albania, as a proud Albanian, I feel that I am drawn and I feel extremely, extremely honored to be part of this wonderful event, which is a cultivation of Albanian tradition within a democratic society, which is the United States of America. God bless the American dream. God bless the American people, the Constitution, but above all, God bless the Albanian population working hard and part of this wonderful, incredible nation. I want to make a few comments. I know that we are surrounded by the leaders of the Albanian community. I know that I've seen Eledon, Harry Vjetori, Marko Kepi, and the other leaders of the Albanian roots, the board. Let me wish you success in your missions. Representing the Albanian community, part of this incredible state, I wish you luck, and I hope that in the future we will have opportunities to meet up, discuss the future, talk about how we can help Albania as a democratic country, but also work for the future of our nation. And God bless America in this sense. Ladies and gentlemen, I'm not going to prolong my evening, my speeches. I know it's time to have a party, have some drinks, and have some fun. So have a wonderful night. Thank you very much, Marko Kepi. You are true patriots. One more thing I want to add, as is 145-year anniversary of League of Prizren, Prince Leka's grandfather's brother actually served as secretary of that League of Prizren. So the roots go all the way back to League of Prizren. And Prince Leka, this crown, when we see it, it reminds us of our leaders standing back for United Albanians, and that helmet represents the United Albanian lands. And you, hopefully, one day, returning as our king, will have a one United Albania, me Kosovë, me Qamri, me Preshevë, Ulqin, me gjitha troje shqiptare. Rov Shqipnia! Nga përcjell të praku I shpis, të shim në të mente të shamis. Bye, bye, bye.
qamis. Vaj, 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 ej. Hajde s'kem gjithë bashku. Qo, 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 qo. Eluja, eluja qike, eluja, eluja qike, qo. Oh, qike, qike, luja nga një qike. Oh, luja belin e qike nga një qike. Oh, qike, qike, luja belin qike. Oh, nga një qike. Oh, qike, qike, luja belin qike. Oh, luja belin e qike nga një qike. Oh, qike, qike, luja belin qike. Oh, nga një qike. Sa po pëlqen na. Ej, a kena në s'kena para. Ej, ej, ej. Hajde në vëmë që s'bashku më që shko nga e fundit. Gati, 3, 2, 1, shkojmë s'kena para. Kena litë në përse rëta. E bëjmë qepin bani Alba. Kena për më shala. Hajde qo, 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 s'kena para. Kena litë në përse rëta. E bëjmë qepin bani Alba. Kena për më shala. Hey! Naj, na, na, na. Na, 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 na. Duke t'i kam ka ca dance funk në Amerikë. Faleminderit gjithë dhe shpresoj të dashur me shihemi nesër, ju dua. Unë mendoj, bashkë t'jetoj, marrë me vesh shpirtin tim. Do jetare, plot dashuri, sot kalon kjo veçari. Me do vazhdoj në këtë rini, dhe do i kom shqiptin krem. Je si kur zan, na kanë zili, se martohemi në të dy. Hajde ti! Ej, ej, ej! I dhe vale dhe kullja ime, i dhe vale ti, o moj son tale, tale, tale shqiptare, jë me qarë, ki për të marë. Vini for, ju t'agire, verita në mon, gëzimin ton. Vale, vale Kosovare, s'ka hije, ju t'a shumje qo. Hey, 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 hey. Unë më doj, bashkë t'jetoj, marrë me vesh shpirtin tim. Jo jetare, jo dashuri, sot kalon kjo veçari. Ne do vazhdoj në këtë rini, dhe do i kur shqiptin.